të ndruar shikues, robotet dita a ditës janë duke zëvendësuar punën e njeriut, por kove të fundit ata po zëvendësojnë edhe talentin e tyre. Në studion e Mirëmëngjesit Kosovë, kemi edhe një dorë robotike, të cilën e kanë sjellur profesor Artan Dermaku dhe studenti Adem Kika. Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në studion ton. Atëherë, profesor, nga lindi ideja për të realizuar një dorë robotike si kjo që e shohim tash në tavolinën tonë? Kjo si ide ka lindë në kohën kur kam qenë mësimdhënësve dekan në Universitetin e Prizrenit në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike. Atje pata mendu që me krijimin e këtij fakultetit krijojmë një departament, i cili, një institut, ndoshta më mirë them, i cili do të mirë me ulëmtime shkencore. Një prej pikave kryesore gjatë punës time atje ka qenë që të gjej student të cilët janë me të vërtet në gjendje që të përcjellin të gjitha risit, të them kështu botërore, në aspektin e teknologjisë, dhe që nga atëherë pata fillu që të gjej student dhe pata kriju një grup, në këtë rast nga Adem Kika dhe Salima Loku, që me cilët së bashku kemi kriju këtë platformë, me cilë është unike në rajon. Realisht, me thonë, ka diçka të ngjashme që kemi parë në që është bërë nga Gjermanët, me një do robotike Kuka, po e cila ka kushtu dikon mbi 30.000 euro, kurse ne kemi arritur që me një shumë, do shta temi 1.500 euro, ta kryojmë gjithë këtë platformë, cila është komplet e kryuar nga ne, kuptohet që dora robotike është e blerë, sepse është aspekt mekanik, por nga elektronika, programimi dhe të gjitha aspekti inteligent i kësaj produkti, realisht, është bërë nga ne dhe nga student. E qarë dalon dora robotike e jona nga jo Gjermane? Kuptohet që kjo është më tepër për hulumtime shkencore, lund nivelin e lojës e ka të njëjtë, do më thonë nga aspekti inteligent si çdo dorë tjetër, kuptohet që ata për shkak të precizitetit më të madh, shpejtësisë më të madhe të dorës, ndoshta mund të jetë vetëm ai aspekt, për ndryshe komplet është bërë do më thonë në një 20 hem, ndoshta më lirë. Çka është interesante është thuhet se është low cost, që ne i themi, dhe më thonë, për shambull, kuptohet këto kanë hyrë në lojnë, nëse ku dojtë them, kështu shumë aspekte. Për shambull, kemi image processing, ku bëhet procesimi i mazheve duke o bazu vetëm në aspekte të ngjyrave. Për shambull, kemi zhvillu algoritme shumë tila inteligente, cilat i njohin gjitho figurë, njihet ku ka qenë para prakisht dhe ku duhet të vendohë, për shambull, për deri sa në sisteme tjera, ato që thashtë Gjermani, është me senzor, ku gjdo kuti ka senzorin e vetë, që e një rrugën e figurave, një regullat, ne i bëjmë këta komplet me algoritme tona inteligente dhe vetë me ngjyra. Që kjo është, dhe më thënë, risi tjetër, dhe është kuptohet e bëjmë parasitat nga studentët tonë, këta dy student, së bashku me mu, dhe është, dhe është një risi interesantës, dhe është komplet e zhvilluar në Kosovë, dhe më thënë. Kjo është e mira kësaj. Adem, na trego pak për programin. Po, programin kompjuterik që e kemi zhvillu në bashkëpunim me profesorin edhe kolegun tim Salima Loku, gjithashtu edhe me profesorin Gjevahir Bajrami. Kemi bo një grup ku kemi zhvillu diqka të rej, me thonë, si që përmendi edhe profesori. Aja që neve nga ka bo më të lumë të gjatë studimeve është që ma në fund mundemi me bo diqka praktike, ku mundemi me po përveç studimeve teorike që janë në vend ma shumë që do të thotë, në mungon pjesa ku diçka praktike nuk mundemi me bo, po përveç që në ka mungu edhe përkraja e universitetit si institucion, mas një pauzët gjatë që e kemi bo përshka këtë mungesës e mjetëve për me fut në jetë këtë projekt, ne jemi kujtë gjëtëm në pjesën logike, ku kemi mujtë me zhvillu, do të thotë, si në mënyrë simulative në kompjuter, pas taj e kemi pas edhe nga Meridiani si sponsor, që në ka sponsorizu me blirin e dorës robotike edhe e kemi fut në jetë komplet projektin. E gjithë e kjo pjesa e drurit është e kryuar nga ju? Po, pjesa drurit, këto botonat... Adaptuar, po. Programme është bërë gjithashtu, dhe janë fut shumë algoritme inteligent. Këtu kemi bërë shumëllë edhe të asusytra algoritme që ne qujmë rreta neuronale, ku gjatë levizës robotit, për shembol, ka, mos tem kështu, me cindra mundësi të algoritmeve të ndryshme, ajo zhjelë matë mire. Në më thonë, ne shkojmë duke mësu vetë robotin, kjo është ajo risi e jonë që bojmë në këtë rast. Kuptohet që për shkak që është low cost, është pak ma ndjeshëm, për shembol, është ma ndjeshëm në dritë, që ose drita nuk është në regull, ose është pak ose shumë e fort, mund të shkaktoj hjezime ndo njëherë, po në kushtet optimale që ne i themi, nëse ofronë ato kushtet optimale, loja zhvillot dhe lunë robotin njërë autonome,
me njeriu. So, si reagon ndaj kundështarëve? Apo... ne jemi mundu me simulu pothuajse komplet lojën e një njeriu në këtë rast, në aspektin e robotit. Në momentin kur roboti bën një protest, luan, do më thonë, është ora atje kloko që neve na bën me dije që tani është rrahta juaj. Ma herët e kem pasur në aspektin me zall, ku thoshte është për shembull your turn, që themi në anglisht, po tani ne kemi bë, kemi simulu komplet, kështu që në momentin kur luan roboti prek klokën dhe atje fillon me downloadu edhe kohën se sa. Për shembull, dhe mund të kemi bë. Ai nevojitet kohë gjatë që të mendohet. Kemi bë disa nivele të lojës. Është pe nivelit të lehtë deri te nivelet më të rënda që është kombinimi i algoritmeve të shumtë ku janë mbi 200 algoritma që i kanë zhvilluar të tjerët, por ne kemi bë një kombinim të atyne së bashku, kështu që janë disa nivele edhe është koha e lojës ku mundet më të caktu. Domethënë mbas nivelit kohës ose nivelit lojës, atëherë loja është më e vështirë për kundërshtarin prej robotit në këtë rast. E dija profesori ka lindur me studentët të më herët, apo jo? Po, në kohën sa kam qenë në Prizrenit. Po, sa kohë ju ka dashur që të realizohet gjithë kjo? Kjo është bërë, realisht verzioni parë, është bërë dikon brenda, më të temë dikon 6 muajve. Pastaj kemi shku gjithë një duke, ende është në perfekcionim e sipër, që të themi. Ku jemi, po ne, ideja këti është që ne të mos dhejmë pa isi shtesë, mos në kushtan ma te për thjeshtë, ne me algoritmet e tonat, studentëve dhe përshimdhënësve që miremi me këtë farë projekti, ne gjitha këto të realizojmë përveç, do më thonë, njërë softwareike të mos bëjmë pajisë elektronike. Shohem në aksion në shdora robotike të është. Shpresoj që dritat mos në asion dhe një problem, për ndryshe. Ja, dhe po tezi i parë. A du të lujt dikush tjetër në anën tjetër, apo? Jo, kjo lunë njëra autonome, jo, pastaj nga ona jonë, po është duke kalkulu, dhe më thonë. Ashtë tek një problem tek një zhyrat. Po, thash, du të jetë drita nivellit tjetë që tjetë optimale, për ndryshe kjo në momentin kër gjithë qka është në regull, njëra autonome vendosë për me lujt, dhe gjitha këtu janë algoritme zhvilluara nga ne. Ndose... Pa më rëtullu baza. Shto? Êshtë interesant të thuhet për shambull se në aspektin e masisë të dorës nuk është e mundshme që kapën gjitha figurat ne, atër ne kemi bo një pun tjetër, të themi shto, ku në momentin kër robotin nuk mundet me mbri, ne kemi bo që njëra automatike të silët kjo vetë, këtë një motor, kemi vendosë atje, i cili... Dëshërit e largaja, dhe po. Jo, shumirë e bërëj. Shë që, kjo vazhdojnë të luaj dherën në momentë kërë sigurisht në mund. Sepse ka shumë algoritme. Ka shumë algoritme. Sa mund gjatë një loj shahu me dorën robotike? Po kjo më varët edhe prej nivellit që ne i lejojmë. Do të nivellit që i lejojmë. Ka mundësi që dhejt në kohën kërë dikush fiton nëse humë qatë një lojës. Munde me pa limit të kohës, dheri që zgjellët fituasi. Dheri sa të dalë fituasi. Do shta vetëm të cekit edhe kjo, se shohë është një problem ku nëse analizojmë të gjitha levizet e mundshme, ka dikon mbi 2 në eksponentin 100 levizet të mundshme të figurave të shahot, që në krasë është më rishë, nëse mund të abojmë kështo, atome në univers kemi dikon 2 në fuqinë 80, kurse këto ka opcione 2 në fuqinë 100, që do të tëtë ma të i përsa ka atome kretë univerzit, kështo që nuk pretendojmë që ne mundemi me mbujt, po të pakten kemi arrit që të abojmë një diçka interesantë, ndoshtë në tarë më të kryot një platformë e jo një unike edhe me loj tjera. Po, a ka ndojmë projekt tjetër në qashëm cire një një duke punuar ju nësë vetët? Po, e kemi edhe lojën e cicmicit që besoj që e din shumica me këtë emër në Kosovë. Anglisht është Nine Man's Mill, është një lojë e vjetër edhe ajo si kur shohu. Edhe ato jemi në zhvillim e sipër, jemi ofër për fundimit edhe të asoj, me të njëtën platformë, do të të me të njëtën do robotike. Gjithashtu jemi duke bo edhe lojën tic-tac-tu, e cila përveç se roboti, përveç këti griperit apo kopsit, ka edhe një laps,
cilin mundet edhe me shkrujt në një pikat saktume. Gjithmon jemi fokusu edhe në procesimin e imazheve për mes kameres, ku e kuptën dhe të thot kamera edhe algoritmet e zhvillume se kundështarje fillon lojen me O apo me X, me nda lojes tik-tak-tu. Gjithashtu, në zhvillimin sipër është edhe njohja e detyrave të matematikës, në disa probleme matematikore, cilat dëshifrohen nga kamera, edhe pastaj tregon roboti fillon me shkru me zhjith detyren se si hapat më të shkurta për me zhjith detyren edhe që janë më të kuptushme për njeriun. Profesor, a keni mbështetjen nga universiteti, nga ministria, apo edhe nga institucionet e tjera për zbulimin e robotve apo lojrave të ndryshme cilat ju po i prezentoni? Tani në varët dhe prej institucionet në institucion. Për shambull, ma herët kom qenë thash në mësimëzans në universitetin e Prizrenit, një për arsye që ndoshtë e më rangun nga tje ka qenë edhe kjo, që mos më bështetja, ose më bështetja jo në njërë të mjaftushme, qëllimi jo në ka qenë gjithmonë gjem talent të ri, unë e di që të pak të në fushë në teknologjitë, shkencave kompjuterike, kemi student shumë të mirë, unë pa asë një lëjmë dyrë që mund të temë se Ademi dhe Salio do të ishte, nëse guxojmë e thonë gjynat, që të mos kënë do një bursë, të studion jashtë, jo në gjithë nivel, në gjithë aspekt, në gjithë nivel të studentëve të themi kështu Gjermana, apo Austriaka, apo edhe Angles. Kështu që tani për momentin, ku janë në Universitetin e Gjilanit, si regullt, edhe në angazhim kam në Universitetin e Prishtinës, kemi bukur një mbështetje nga, për shkak të Universitetit Gjilanit, kemi mbështetje në projekte, kemi fillu me studentë, krijojmë shumë projekte interesante të mira që hynë në punë për vetë universitetin, nuk kemi nevoj për shembull të harxojmë jetët shumë ta, të blejmë software ku ne kemi mundësi me i bo. Unë besoj që bile kështë aftu që shpeti të shifnë se çfarë projekte bojnë në Universitetin e Gjilanit, e falenderojmë edhe rektorin atje që nga kam bështetë bashkëmisht. Ka, dhe të kam bështetje, por ndoshta ministria duhet jetë ma te për në këtë rast. Është një drejtimi cili ka kosto dhe dëshërën pra bugjet caktuar për të realizuar në gjërat të reja dhe kjo nëse mungon, atëre vërtet që është vështirë puna e ju e edhe si profesor për edhe si student. Në kemi talent, në të vërtet kemi talent shumë studenta cilët janë të kanë dëshirë dhe kanë mundësi që të bëjnë projekte të mira, të njëhen ndërkombëtarisht, vetëm që të ndihmohen pak në aspektin financiar. Nuk them tash me të ketë me qindra mira euro, por unë mendoj që çdo universiteti... Para është realizuar kjo që ne kemi... Absolutisht, duke falënderu tash Meridianit këtë rast, po ne mund me pak para mund të krijojmë edhe institute, sepse institutet janë ato që zhvillojnë shkencën brenda fakulteteve dhe universiteteve. Do shta du t'ishtë e mirë që ministria të ndihmoj në themelimin e instituteve brenda fakulteteve, do t'otë financiarisht, sepse ne du t'a kemi një bazë para se të shkojmë në që të kërkojmë mjetë të shtesë nga, për shembol, nga industria për diska tjetër. A këni menduan dhe njerë që punën e ju e të prezentonit e jashtë ndë një panajera po qka cilë? Êshtë interesant. Dhe një garë. Ka qenë gara shahistëve botëror, si vjetë që është në bajtë në Gjakov. Nuk ka qenë i përfundum si projekt, por ne i shkumë atje dhe e paracetëm që në nënë Kosovë, ne në të është mund të ofrojnë të qka, ka qenë shumë interesant për shumë nga shahistët ishën nga mbarë bota, nga Rusia, sidomos nga Rusia që janë shumë për mirë në këtë loj, dhe ishte si projekt shumë interesant, ishte në zhvillim e siper, bile disa zhvillun edhe disa poteza, sa për me pasit si funksionan, ishën të manitur që ndoshtë alë në Kosovë, kështo me mjetë e shumë thjeshta kemi mëri me godi qka. Kjo ka qenë për momentin, kurse shikojmë të ndarë, ndoshta pëse jo nëse bojnë të një garë, për në rajon nuk kam pa që kam godi qka të ndjashme, ndoshta mund të regulojmë, të profesionojmë edhe pak dhe të mund tjesë. Po ndosha jo vetëm me këtë profesorën mund të edhe me gjerat e tjera? Absolutisht, në njëmë shumë i bindën që me Ademi, Salion dhe studentet tjerë, kemi edhe në universitetet tjera të tjilë, ne mund të marim pjesë me gjitho garën ndërkomtare. Më thënë, këtë të thamë nga përvoja që vetë vingit nga jashtë, më thënë nga studimet jashtë dhe i kom pa, e di nivelin atje, janë shumë për para, po edhe ne kemi talent që dhe të më dërtet mund t'ja rrim. Ka qenë mrekulli që kemë punu me këta student kështu dhe edhe në projekte tjera që jemi në zhvillim e sipër dhe përse që shumë shpet mund t'ja tregojmë me publikut. Adem, cila është dëshira jote më madhe si studenti këti drejtimi? Qfar dëshiron të arish me këtë drejtimin tënë? Tashun e kam përfundu studimet bachelor, po flasë në emër të studentve cilët janë duke studuar ende.
Ajo që ka mungon më shumë të është përkroja. Do të thotë, ne kemi zhvillu projektin dhe një pik, po dëshpërimi më i madh ka qenë kur nuk e kemi pasur dorën robotike dhe s'kemi mujtë me fond vërtet se si po funksionon. Pas e kemi marrë dorën robotike, pastaj ka qenë komplet gjendje tjetër për cilës na e kemi imaginuar që se si do të ndodhë. Ne jemi përgatitur për këtë gjendje, por realisht pas e kemi marrë dorën robotike ka qenë diçka këtë e re për neve, me që rast jemi detyruar me bë ndryshime të shumta. Si student, unë kërkoj që të kemi mbështetje më të madhe për institucioneve përkohëse, edhe që projektet të mëdha, idetë të mëdha që neve na lindin gjatë studimeve të mos na mbesin askund po ëndra të bëhet realitet. A ke ndonjë ide diçka tjetër që e ke mendje që ta realizosh pas kësaj? Si ide edhe si grup punues ne çdo ditë do të thotë takohemi edhe bisedojmë për ide të reja. Gjithashtu ne thoshta mundet të tingëlloj pak rocket science, kështu e kemi një EEG kit, e cila ajo lidhet me kokë, në formë të është ka magnet, cila të bëjnë leximin e sinjaleve të trurit, edhe po besoj në të ardhmen që kemi vetëm ide si koncept, që me provu edhe me bëjnë leximin e mendjes ose të ëndrave, me panës në fushat saktume se qëfarë sinjale jep truri. Do shtë arishme shtu këto, ne kemi mbridër i tash që ti detektojmë sinjale cilat vetëm bëjnë lëvizje. Për shembull, ne lëvizim dorën e robotit vetëm me mendje. Do të thonë, duke përqendruar në një frekuencë caktuar, ne po e tani jemi duke bërë, duke shikuar mundësinë që këto frekuenca të detektojmë saktësisht për lëvizje të sakta, do të thonë majta zgjata, është diçka e re që ne në Kosovë vetëm e kemi. Ne ju falenderojmë shumë që ishit sot prezent studion tonë për të na prezentuar dorën robotike, ju urojmë shumë suksese dhe shpresojmë vërtet keni mbështetje më të madhe dhe të realizoni idet e juaja. Faleminderit zë pasu për të ndërruar shikues, ndoqit bisedën e parë, në vijim kemi edicionin informativ e ndjekim së bashku.